Drejtuesi i Departamentit të Mjedisit në PD-ja Marbër Maltezi në një informacion të shpërndar nga Partia Demokratike akuzon përfaqësuesit e pushtetit se me ndërtimet në Bregdetin e Jugut po zbatohen standardet të dyfishta. Tu jemi në një zonë bregdetare, zonë të ndjeshme mjedisore dhe ligji duhet jetë i njëjtë për të gjithë. Për fat keq ne mund shikojmë këtu një lokal i cili po bie brenda në det. Pra jo vetëm që s'po mban distanca, po bie i gjithi në det të ndërtuar nga koçet e pushtetit. Kjo është dyftyrësi, kjo është standard i dyfish në zbatimin e ligjit. Ligji normalisht duhet jetë i njëjtë për të gjithë dhe nuk mund të jenë disa të favorizuar dhe disa të nëpërkëmbur. Nga fshati Qeparo, Maltezi akuzoi deputetin e PS-s Koço Kokdhima, që sipas tij po ndërton jashtë çdo kriteri ligjor dhe urbanistik. Maltezi tha se për interesat të Kokdhimës, i gjithë shteti shkel ligjin dhe shpërdoron taksat e shqiptarëve. Për këto, Partia Demokratike ka bërë denoncim në prokurorinë e përgjithshme.